Me këtë të fundit bërë gafë të madhe, Ilir Meta si përplasë në fytyrë skandalet e rënda. Presidenti Ilir Meta është takuar në Japoni me Nobelisten e Paqes dhe politikanën e Burmës, Myanmar, Aung San Suu Kyi. Në një postim në Facebook, presidenti Meta shkruan, ishte kënaqësi të takoja sot Nobelisten e Paqes të mirë njohur Aung San Suu Kyi. Zonja jashtëzakonshme dhe shembull frymëzimi për demokracinë në mbar botën. Por kjo deklaratë është pasuar nga reagimet e ashpra të qytetarëve të cilët nuk e kanë kursyer Ilir Metën, edhe pse në faqen e tij të rrjetit social ata shprehen se nuk ka kuptim të bëni foto me këtë grua, se kjo ka bërë dhe është duke bërë genocid mbi popullin e Myanmarit. Komisioni për Nobel ka tentuar që t'ia kthejë çmimin. Kjo që vrau qindra musliman, nobeliste, apo harova, pjesë e vrasjeve je dhe ti, dhe s'të bën përshtypje kjo. Kanë qenë disa prej komenteve.